Gati jeni. Po po jo. Spari duhet ju falenderoj gjithë media që keni bërë një punë të jashtëzakonshme, duke vazhduar mbulimin non-stop, dhe që do të vazhdoni për orët e arshme, derisa numrimi të mbarojë. Si që dim të gjithë, qendrat e para që numrohen janë qendra të cilat janë përcaktuara nga partia në pushtet dhe favorizojnë historikisht partinë në pushtet. Thën kjo, Partia Socialiste ka humbur thell numrin e votave të numruara në Tiranë, në zonat e mbyllura përmet në Kërcyrën me Maliaj, kudo ku janë hapur këto kuti, të cilat faktikisht ishin shënuar, sistemi është bërë i tillë që të nisin me kutit ku gjoja PS-ja do të ishte më mirë, kemi të bëjmë një humbje të thellë të Partisë Socialiste dhe një fitore apo një rritje, po mirë themi, të numrit të votave për Partinë Demokratike, për koalicionin për ndryshim. Ky është fillimi. Pas kutive që shpresonin t'i kishin bastion, po ku qartësisht janë ndëshkuar, siç ishte zona 10 në Tiranë, ku Partia Demokratike ka një rritje prej 30% dhe PS-ja një rënje prej 200 votash, apo në zonën e Memalijaj, Kërcyr, Përmet, ku po kështu janë ndëshkuar qartësisht nga qytetarët, do të vi edhe radha e kutive tjera. Pareu që është qartë, si drita djelit, është derisa janë ndëshkuar në ato që i konsideronin bastione, ne presim që vota për ndryshim të vazhdoj dhe fitoria e aliancës për ndryshim të konfirmohet në gjithë vendin. Çfarë është e rëndësishme tani është që ata që e din fare mirë se me projeksionet aktuale, se çfarë i pret në kutitë tjera, ti lën lojrat, janë ata që kanë bllokuar numrimin në Kamëzën pas Kuqan, janë ata që përpiqen të bllokojnë numrimin në Durrës e kudo tjetër, le të vazhdojnë numrimin, sepse vullneti popullit është në kuti. Ndaj thirrja ime, ndaj çdo numrusi dhe çdo komisioneri është vazhdoni punën sipas ligjit, me përgjegjësi, me seriozitet, vullneti popullit është në ato kuti, numrimi do të bëhet në mënyrë strikte dhe rigoroze sipas ligjit, dhe unë jam i bindur që ashtu si që janë thyrë në ato që i konsideronin bastionet e tyre, ashtu në fund të numrimi, ndryshimi do të jetë i prekshëm për gjithë, fitoria e aliancës për ndryshim është e padiskutueshme, fitoria e Shqipërisë do të takojë çdo shqiptari. Faleminderit.